Prangat për Zenin dhe Malltezin futin në panik Berishën. Non-grata nis dhunën në parlament dhe kërcënon prokurorët e SPAK. Ish kryeministri Sali Berisha ka dhënë sërish ditën e djeshme sinjale alarmi se ka marrë informacione se punëjavësh SPAK do të trokas tek familjarët e tij, duke i çuar para drejtësisë për aferat korruptive dhe kriminale, ku dyshohet se janë përfshirë. Prej disa muajsh Berisha i shpallur non-grata nga Londra dhe Washingtoni, ka sulmuar më fort se kur prokurorinë e posaçme, madje ka shkuar deri në ekstrem, duke mbrojtur hapur korrupsionin e lartë që po godet SPAK dhe arrestimet që po pregatit. Dosjet e tij janë malë në SPAK, por drejtmbylljes janë dy çështje, ajo e Gërdeci dhe privatizimi i shklubit Partizani, që fundosin djalin e tij, Shkëlqen Berisha dhe dhëndrin ja marrë për Malltezi. Në kufit e panikut, Berisha ka urdhëruar lakenjt e tij dje që të shkaktojnë kaos brenda sallës së parlamentit, ndërsa ka kërcënuar hapur prokurorët e strukturës së posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Ndje kuvendi u kthye në shesh beteje, ku deputetë foltores blokuan karriget e ministrave, çka detyroi drejtuesen e parlamentit të mbyllte seancën plenare. Por, si kur të mos mjaftonte kjo, Berisha shfrytëzoi dhe foltoren e zaptuar të kuvendit, për të shantazhuar prokurorët e posaçëm, ndërsa theksoi se prokuroria e posaçme është e kontrolluar nga Edi Rama. Kur ndonjëherë drejtësia nuk ka qenë më e kontrolluar se sot, që nga koha e Enver Hoxhës, nuk ka kryeministër në botë që do qëndronte kryeministër, në rast se një seri ministrash i dalin të implikuar në vjedhjen e qindra miliona eurove. Ai qëndron se me skapin e partisë donon atë që do amnistonte atë që do, dhe u paraqitet shqiptarëve si një njeri i pastër në një kohë kur ai është më i korruptuari. Në një kohë kur ai dhe familja e tij janë shushunja që me dhjetra e qindra tendera plaçkisin pasurit tuaja, parat tuaja, fondet tuaja, deklaroi ai. Por akuzat që artikulon Berisha nuk kanë sens dhe tregojnë se ai është friksuar nga trëngëllima e prangave për Zenin dhe ja marrë për Malltezin, pasi SPAK është nën patronazh nga amerikanët dhe të gjitha goditjet në nivele të larta janë në kampin e majt. Ndërkohë dje në mbrëmje kreu i foltores, Berisha ka folur në media për atë që ai e cilëson beteja e re kundër qeverisë, e nisur ditën e djeshme me aksionin në kuvend, duke bllokuar foltoren dhe mos lejimin e zhvillimit normal të seancës. Berisha foli për mekanizmat që do të ndiqen për të arritur qëllimin, ndërsa shtoi se tashmë nuk ka mbetur asnjë rrugë tjetër. Sipas tij janë në situatën ose të luftojnë në parlament ose të bojkotojnë atë.